Prej datës 12 deri më 16 nëntor, u mbajt në Pallatin e Kongreseve edicioni 17 i Panairi të Librit Tirana 2014. Panairi I Librit shndërohet në një ngjarje të rëndësishme kulturore që ka si objekt paraqitjen e botimeve më të mira të hedhura në qarkullim në harkun kohor të një viti. Në panajirin e 17 të librit, morën pjesë rreth 100 shtëpi botuese vendase e të huaja, institucione të arsimit të lartë dhe organizatat të tjera që punojnë me librin. Por e veçanta ishte se ky edicion ju kushtua një nga figurave më të njohura të letërsisë shqipe, poetit arbëresht Jeronim Derada, në 200 vjetorin e lindjes së tij. Pallati I Kongreseve, përgjatë ditëve të panajirit u shndërua në një pikë takimi mes lexuesve dhe librit, shqiptar dhe të huaj, ku çdo kush që nuk ka mundur të marrë botimet që I mungojnë bibliotekës personale, ka rendur ta blejë në panajir. Këtë vit, interes kanë treguar blerës nga e gjithë vendi, madje edhe nga Kosova. Është një rast I veçantë ta vizitosh këtë panajir, ka botime të shumta me vlera shumë të mëdha. Dhe jam shumë I kënaqur që rinia, student, të gjitha moshat e vizitojnë dhe janë të interesuar për librin. Dhe është një diçka shumë e bukur. Ju keni ardhur që nga Kosova, në mos gabojmë për këtë pak. Veçanërisht për të vizituar Panairin, blejmë ca libra, jemi të kënaqur, jemi në vendin tonë, jemi shumë të kënaqur. Juve vizitua dhe keni bler libra, mund ma të regoni paka shumë libra që keni bler ose autorët? Një numër të madhë të librave që janë I kam, por e bleva Ismail Kadaren, e bleva Blendi Fevziut për mbretin Zog, paks Albania të Mustafa Nanos, janë gjëra të rëndësishme që ti njojmë. Pra e një fokusua më tepër të librat historika, po jo? Të gjitha gjanrëve, po këto janë që nuk I kemi pas më heret të njohura, disa gjëra që kanë qenë të mshehura, tani kanë dalë në shesh dhe I shojmë. Shumë shkrimtar shqiptar kanë qëndruar në stendën e tyre në këtë panajir, ku leduesit përvesë se kanë bler librin, kanë patur mundësi të marin edhe autograf. Radio Televizioni Kontakt kanë ndjekur nga afër këtë aktivitet, duke marë edhe një opinion të leduesve të cilët na kanë rrëfyer me nota shumë pozitive se ky panajir I ka kaluar pritshmëritë e tyre, madje duke e cilësuar si një organizim më serios në krahasim me edicionet e kaluara. Pëlqeu dhe blem shumë libra dhe lam shumë para. Po, mund na tregoni pak a shumë çfarë librash, autor shqiptar të huaj? Bleva librin e Mira Meksit, se më pëlqeu shumë. Edhe sa të huaj. Si duket ky panajir në krahasim me edicionet e kaluara? Më pëlqeu më tepër në fakt, më I pasur edhe librat më përkthimi I librave ishte më e zgjedhur, më e mirë. Si ju është dukur ky edicion I panajirit të librit? Si çdo vit, shumë I bukur, I kompletuar me gjitha fushat. Juve sapo dolët dhe me sa shoh keni blerë edhe libra. Mund na tregoni çfarë librash? Ky është një libër me çamrin I Ilesin Bashkëpërit. Ka 2 vjet që është botuar. S'po do mundsi ta mirim më parë e gjetëm tani. Si ju duket ky edicion panajiri në krahasim me vitet e kaluara? Është ashtu siç ju e prisnit? A jeni zgënjur apo ka qenë vërtet mirë? Na duket më I plot, më shikoj më shumë njerëz, më shumë libra. Unë gjithmonë kam ardhur çdo vit, kështu që të treja ditët që kam qenë, e njëjta gjë për vit, shumë mirë normale. Në krahasim me vitet e kaluara, i duket se është më mirë apo ndoshta më keq? Po tani çdo vit ka botime të reja, po kam vënëre që këtë vit kanë ardhur më shumë njerëz, kjo më ka bërë përshtypje mendje. Juve vetë keni bler libra apo ende? Po, po. Kam ardhur për ditë, kam marrë nga një libër të ri se të tërheq kur shef një, thua, edhe një, edhe një, po varet nga njerëz, do të po, domethënë. Preferoni më tepër shkrimtarët shqiptar apo ata të huaj? Të dy I preferoj. Po këtë vit kam marrë më tepër autorët klasik të huaj. Por si çdo vit, panajiri I librit ka shpërndar fituesit e edicionit të 17 të tij, mbështetur në propozimet e shoqatës së botuesve shqiptar. Juria e përbër nga Virgjil Muçi, Persida Aslani, Nasi Lera, Alfred Lela dhe Beti Njuma shpallën fituesit, ku çmimi I mirënjohjes ju dha Petro Zhejt. Çmimi për përkthyesin më të mirë ju dha Alina Karaullit për librin Jane Eyre, ndërkohë çmimi për autorin e vitit shkoi për Arben Dedian për librin Histori Ekskatologjike. Por në këtë edicion, përveç çmimeve tradicionale,
u dha dhe çmimi në nder të poetit Jeronim Derada, çmim i cili shkoi për shkrimtarin Ismail Kadare. Kadare u shpreh se ndihet i nderuar dhe i prekur për çmimin. Ai e vlersoi figurën e Deradës duke e cilësuar si gjeniun e parë të rilindjes dhe profetit e ardhmes së Shqipërisë. Kam të mesi pra të marë qmimin të mban emër në këti gjeniu, i cili riktheu letërsin Shqipe në orientimin e saj Europian që ajo ishte duke humbur. Pra kjo ishte poet i madh, gjeni i letrave dhe një profet i ardhmes Shqipërisë. Doja të thoshja në këtë rast, kam një kënaqësi që për tri meje është zoti ambasadori i Italisë, vendit që i dha e mbajti Deradën në gjirin e ti, vendi që ku ai kaloi ka thuaj si gjithë jetën e ti, vendit që i dha mundësia breshve të ikur të Shqipërisë, të rigjenin atë dheun e tyre në hartë, në muzikë, në poezi, në gjithçka. Çmimet u ndan një ditë para përfundimit të Panairit, ndërkohë vizitorët vijuan deri në momentin final ku Panairi mbylli siparin për këtë vit.